3.495 nxënës të arsimit nëntëvjeçar do t'ule nesër në bankat e shkollave për të dhënë provimin e gjuhës së huaj. Ky është provimi i pari i cili i vë përpara përgjegjësisë këta nxënës që të ndjekin më pas arsimin e mesëm. Drejtoresha e Drejtorisë Arsimore Durrës Lindita Mukaj shpreh se janë marrë të gjitha masat e nevojshme për zhvillimin e një procesi të qetë dhe pa probleme të këtij testi. Edhe këtë vit, provimet e lirimit do të zhvillohen në qendra provimi. Janë përgatitur 17 qendra provimi, të cilat do të menaxhohen nga administratorët e provimit, nga përgjithësat e administrimit, të cilët përzihen ditën e nesërme, që në mëngjes nëpërmjet një shorti elektronik. Dhe kemi marrë të gjitha masat e duhura që sallat jenë të përgatitura, të jenë të pastra, me ndriçim, me të gjitha parametrat që parashikon udhëzimi, dhe në të njëjtën kohë janë trajnuar përgjegjësat e administrimit, administratorët, ata që merren me sekretimin e provimeve të testit. Dhe janë përgatitur dhe kuadri për korrigjimin e provimeve. Kur pretendohet që të dalin rezultatet e provimeve, apo pas përfundimit të të tërë provimeve që kanë? Në fakt, po t'i referohemi provimit maturë shtetërore gjuhë huaj, ka përfunduar korrigjimi i provimeve të testit të gjuhës huaj, pasi duke qënë se gjuhë huaj është konsideruar jo, si nga, dëmë thënë, jo në grupin e lëndve që hynd tek provimi i maturës shtetërore, por një lëndë e cila është futur dhe ndoshta në vitet e arshme mund të zëri vendin e duhur, janë korrigjuar në institucionet tona me mësues të certifikuar për këtë qëllim dhe afati i kohor jo më shumë se sa 2 javë. Provimi i anglishtes do të pasojë disa ditë më pas për nxënësit e arsimit nëntëvjeçar me zhvillimin e provimit të matematikës dhe atë të gjuhës shqipe. Në këto provime, të gjithë nxënësit do të shpalosin njohuritë që kanë fituar për 9 vjet shkollë.